ti mund të ndihmosh në frenimin e përhapjes së koronavirusit. Për të mbrojtur veten dhe të tjerët, lani shpesh duart me ujë e sapun për të paktën 20 sekonda dhe përdorni dezinfektant. Gjithmonë mbani shami letre me vete për t'i përdorur për kollën dhe teshtimat. Hidhni më njëherë në kosh shamin e letrës pas përdorimit. Përdorni këndin e bryllit kur teshtini. Mos prekni me duar syt, hundën dhe gojën. Nëse keni udhëtuar në një vend të prekur nga koronavirusi dhe keni temperaturë, koll,